prej 1 gushti shërbimet për pajisjen dhe rinovimin e dokumenteve të identifikimit kryen nga kompania shtetërore Identitek, ndërsa kuponët gjenden pranë çdo zyre të postës shqiptare. Ministri I Brendshëm Tauland Balla aplikoi këtë të njëjtë për rinovimin e pasaportës biometrike. Ministria e Brendshme dhe Identitek duan të sigurojnë qytetarët se pagesat e bëra për kuponët e vjetër me logon e ish-koncesionarit dhe që nuk janë përdorur. Tashmë qytetarët kanë mundësinë të shkëmbejnë me kuponët e rinj të kompanisë shtetërore Identitek në zyrat e postës shqiptare. Ministri I Brendshëm garantoi se për të kursyer kohë për qytetarët, edhe kompania shtetërore do të ofrojë shërbimin e rezervimit online. Duke qenë se ka qenë ky moment I kalimit nga kompania private, ishin kompani francezo-amerikane, në kompaninë shtetërore shqiptare, ka qenë një moment pra në këtë fazë nuk mund të rezervoj takimi online. Por me kalimin tek Identitek, do të rikthehet përsëri edhe shërbimi I rezervimit online. Prej të mërkurës ka nisur shitja e kuponëve standard me logon Identitek për pasaportat biometrike dhe ID-t, por edhe kuponëve për prodhim të përshpejtuar në sportelet e postës shqiptare. Pavarësisht kalimit nga privati tek shteti, çmimet do të vazhdojnë të mbeten të pandryshuara. Kuponi për ID do të ketë vlerën 1500 lek, pasaporta për afat prodhimi 15 ditor 7500 lek dhe ajo për prodhim të përshpejtuar brenda 3 ditësh do të ketë vlerën 18000 lek. Kompania Identitek dhe shërbimet e saj do të ofrohen në të njëjtat zyra që ka përdorur për 15 vite kompania private Aleat.